profit, po takohemi në emisionin e fundit të vitit 2014. Dhe mysafiri i natës së sotme është një djalë që është lindur në Prishtinë. Është një futbollist shqiptar i cili luan në klubin zviceran Sandalen, në Superligën Zviceran. Dhe njëkohësisht, ai luan edhe për kontatarin shqiptar si mes pushor. Deri më sot, ai ka dhënë 37 gola. Dhe me ne sot, dhe të tjerë, Ermir Lenian. Ermir, jemi në emisionin e fundit për vitin 2014, me qenë se sot është data 30, edhe një dit të ndojnë në ndojnë viti i ri. Si ka qenë viti 2014 për ty? Për mua ka qenë viti 2014 shumë mirë, këm pasë vitin me futbol që nga hecë në karriere super, i këm pasë loja shumë të mira, hem me kumëtarën, hem me Sandalenin, jam shumë i knaqur për 2014, inshallah që shumë vazhdojnë për 2014. Inshallah. I këthemi pak fillimeve tua në futbol. Kur ke fillu për herë të parë? Me futbol, qysh, ka të kalin ideja? Për herë të parë, se disë sa vjetë, i kom pas një 9-8 vjetë, jam konë me shok të lujtë në Zvicër futbol. Tani pëm vjet një shok, apo vjen në ekipin, FC Tisfeld. Ashtë nga të viterturit. Një 10 minuta. Po thot, apo vjen njerë në ekip tonë, me lujt. Thasha, ani me pse ju. Pja dit, ja ka njës, tani shumë shpejt ka shku. Tani mas gjys vitin minat ka orë viterturi, që ashtë në qytet, a i klubi maj madhë. Maj madhë. Po. Pja dit, në viterturi, një kohën tani një 18 vjetë. Kom lujt tani profesionalisht, mi ndetu për në ekip, e pja ti mi ndetu tani ka orë Grasshoppersi. Më do në rrada zi pas këtë drushtu. Shumë shpejt ka hez. E tani Grasshoppers, që ati vesh Grasshoppers se kom posë, se nuk më ka hez mirë, ta më thonë, ati, se në shtatë tek shumë shpejt, nga jetë viterturë, po që ata nga shëta pak jëmë gudë, ma mirë kisha prit e në vitë në viterturë. Kisha ne... Pa për paus pas për shumë. Që ashtu. E tani me trenirin ati si u ma mirë shumë vesh, kom po ati sa probleme, tani apetu këtheva viterturë, me 20 vjetë, 21 vjetë. Pi viterturë ti lujtë një vjetë e gjysë apet, ligën e dytë. Vite tur ligën e ditë të konë, e Grasshopper si ligën e parë. Të një apet i më thuj ligën e dytë. Ati e kom lujt një sezon të mirë, një vjetë e gjysë, masa ne e jarë Sandaleni. Pjarë të herit të një Sandalen, vesh të parë, ka shku. Të herit të ashtë. Ta është një pytje, kur ti ke fillu moshën 8 ose 9 vjetë me u marë me futbol, që shu kona e reagimi familjarëve? Në shpe për shambu, ata kam për kra, apo kam për lebre, se s'ka për gjë për i futbolit? Ja, familjare, na jemi një familjare sportiv. Se lë baba jem u konë portier, po këtu në Kosovë, ka lutë... Dhe më thonë, me trashe gimi? Po, ka lutë për KFK Olinin, pjatë të një, kër jemi këtu në Zvicër, për mu, portin kam përkra shumë familjës, shumë prind, baba, lavi, motra, këtë van më kanë përkra shumë mirë, që ati ku jam, të ti fanë i drojë. Gjithmonë ata. Tu pas parasysh që ta shtjeve të majët e suksesit.
sau kuan e vështirë rruga më ardhe i këtu ku jeti sot? Dëmë tonë se për pas ke kaluna për shumë ekipe, qëfar probleme ke pas, a ke pas shumë probleme në mëri? Probleme, se cili i ka disa probleme, normal, ma që aja që duhet me bo me pënu. Sigur. Si të pëna ishte ma shumë, përdham të ashtë, aja dikur të kthejot e mirja. Normal, nështë dhe të pak ma ka dalë, nuk vjen nështë shpejt, ama ma dhe vite, si të pëna ishte përdit shumë, aja dhe të kthejot. Sigurisht, e qështu të unë e konë, të unë e konë e komponu, edhe kadale, shkollë për shkollë e këmë hypë. Këmë rritë mëne. Po, të natë. E po, ta shpër i këthirëm pak edhe njerë pjesës të ushtrimeve, se sigurisht që shumë shikus të televizionit kanë dëshirë që me ditë se si shkojnë përgatitjet para fillimit në ndeshjes, sa ushtrojnë, më dhëmë këto pjesë të para në ndeshjes në futbol. Po që si jemi në sezon, kemi ushtrime më pak. Dhe më thonë, një ditë e ki një herë, trenim, ma shumë me gjësë, pëllëtve dheri në dëmëlletë, e të një mazit e kitë lirë. Po ka qëti edhe dite që qëti kemi kam pëshim tri jo, e kur janë nismi pregaditjen për në sezon 3, kemi shdo ditë dyherë dite trening. Të më thonë, hem samba, hem mas dite. Që qëta shpita bojt për 9-ve dheri 12 kitë servitje, normal trening. Të një për 12-ve dheri një gjithë dy shkanë me hunger book, me shoka, me ekipin, e ma zite pi 3-ve dheri 5, a 5 ki i stërmitje. E shtu, zhërë dhe, tani dheri sa të mëri dhe shvija në qëtarë, i lëllë. E dhe drejnë gjëmë. E dhe drejnë gjëmë. Jërmin, a kja, gjëllë është kështu dhe mënë për ushtrimeve, ka të shpesh ta shumë gjatë të ushtrimet. Po, ti qish, aja është, si cilë personalisht, si shi fizik, aje i fort, aje i mirë, për mu, ama, unë s'kam probleme, po thamë, se ju mësu. Pa ja është punë, normal, si të në ditë është shtranë, e mësosh, e dikur... Qëta është të ka bojnë një? Pa të dikur të bojnë njëjë, dhe le hishtë ma se... se... Zdojnë mundan, mos e njënë. Po, zdojnë mundan, hitë se njënë, po, hitë se njënë, plomë. Ermir, ku e gjenë atë motivin që me vazhdu edhe mos mundan me futbol? Motimin, shof... është shikus, këti shifë që shikus. Qish përkrojnë atë familjës, edhe vetë ti ki motivim se kja është futbolit, kja është që e banë me zemë, përde, kja është diqka malë për mu, kja kurs me futbol së mu më lakë, kërë plakë, dhe sa dhej momenti, rikut, A ka pas në herë e moment ku Ermir ka thonë në regullë së po du ma me mund ma me futbol dhe pelja futbolin, ku e ljodhë? Drejt me thonë ka pas një herë që ati kërë këmë shku në Grasso Pers, që ati nga jetë mirë, këmë pas të probleme me trenerin, së më ka dashtë. Që ati kërë jëmë kërëjtë anë imitaturë, jë komë si kërë pash pak nervosë. Vetëm, pëse s'ku më dëpërtu ati nga sa përës, pëse s'ka t'zishtë. E këm pas punë të keq me trenerin, e ati këm pasar probleme diri sa ju më këfyja petë ani në rrugë. Në forë. Po, në forë. Ati kam ndimu shumë familja ime, ama allë vetëm si t'jeshti fizik i forë. Një e shumë i forë. Po, muna me arritë. Çka dush, këjtë. Kërë i këthyëm sërish për të vazhdua në pjesën e pyetjeve rrëth futbolit. Ermir, ju tani do më thëmë jeni duke luajtur për një ekip zvicëran. Por, si që një këtësh e keni pasat në djenjë kërë të kanë thirë me lujtë për këmëtarën? Që kur ka ndodhë, që farë emocioni ke pas? Për së ndodhën, dhe më thonë, i këmë lujtë tre loja, kër ja ka njësë sezon a jeli.
Më strelloj mine një herë ka orë dhe këmëtora, edhe i këm pos disa bisedat mirë me trenerin. Të him ka ftu, së parën herë. Parën loj e këm bu me Belarusin, loj mitësore, pia ti të... I këm pëllqit e ljerë, të shansën të e këm shfërsu. Po, a ke pas problem për me pranu ftesën me qenë se jenë në kontratë të ekipit Zvicëran? A ke pas problem që me vazhdu dhe me ekipin kontarë, po jo? Ja, problem s'kom pas, ale për Sangalenin është krenar që shkon një lejtar me lujtë për kontarën. Sigurisht. Për mu, asa vet s'ka pas fjallë për me lujtë për Zvicëran, ase për Zvicëran, jetë s'kom dash, dhe dhe tonë. Kër këmëni që trenire që pëmë danë me mëftu... Ka që një emocion? Sënë shumë i malë edhe... Zara është me tonë me fjallë. Shumë i malë, si këmë gëllë të mi i vogë, më gëzo për i në rrisë. Sigur. Qa shumë për në malë. Kër ljujtë, kër dolen, do më tonë për komptarën me ljujtë ndeshën mitësore, ta e cja për me danë fushë, qysh unive, qka të shpej kënë menat, ka të ka sillaj së ndaj fjojnë men, qka të shfar emocioni i ke pas? Ma shumë ti emocioni jo e i këm pas kër ka jetë rinja. Ati emocionet një këm maja. Gati si kërë me a njësë e gaj, qarë shë maja. Se alle ketë trupit... Ka rëndësirë. Po, më për qashtu. Aja, është shumë krenar, ale din ti që ma shumë se 7-8 milion njerës të qofin, po dhe që ja, alo, ma shumë motivimi me ki, për mi gëzu, shqiptar. Shqiptar. Po, e kja është shumë një shka malë. Ndallim pak të ndeshja ku e tërë Kosova dhe Shqipëria dhe gjithë shqiptarë dhe anë e banë votës i kanë këthy sytë ka jo dhe kemi pas një emocion të papërshkrueshëm, është ndeshja mes Shqipërisë dhe më thënë Kombëtarës dhe Serbisë. Një ndeshje që u zhvillu në Beograd, ke qenë pjesa ose ndeshje, mas pari për pësë që shë ndi kur të kanë thonë që kemi lujtë me Serbinë. Që shumë bëj, vesh, e këm pas një mendime, me vejtu, a me s'ma i bëjt. Që e këm pas, normalisht, tani shka u bo, e më Serbi, aja, nuk sash me futbol, nuk... Po, qa me bëzë? Gjatë kohës, kur do më dopej momentit, kur keni zbrit në Serbi, gjatësisht duket në Beograd, qëfar pritje kanë të regu për juve për i momentit kërë kënë izbrit për aeroplanit, a kanë të regu respekt, apo njëjtë si kërë fushë dhe jashtë fushë? Ja, kërë kemi izbrit, shumë respekt kanë pasë. Deri në hotel, shumë mirë kemi kalu, edhe tani në hotel, mrena, isë kemi pasë probleme. Edhe një ditë para lojës, kërë kemi shku servitje me bon stadion, shumë mirë kemi hesë, së kemi pasë probleme. E tani, kërër, dita lojës, edhe u dikë edhe në hotel, edhe jashtë që një sekuritatë që jënë koma në nëzëtë. I vishë këllin, në atë i vina, se di, që këmë bëdhe. Tani, të shku me autobus në stadion, atë ja kanë njësë, të vi në stadion, në gjushë me gurë. Në autobus me kejtë e pja titi nga dhe ditëm tani që... Sa për shkom pasulli, gjuhë për fërë. Ka shë, e ditëm, ja, përbojmë që shte pekonë në Serbinë, përvejdojmë, a dishka, këtë ka më po. E tana qashtë të dojmë. Po të qyshën, a e këni di që ka me dhe artë nga muri, apo të gëtë këmë për pasi, sa për ju vazhdo të njeve? Hiqë të kemi di, na veç kemi shku, me lujt lojën, me fitu, kja s'ka pas që të shka, vesh me qatë mendimi e kemi shku. Ama tani isha, bo, kja, drejt me thonë, kemi pas në fakë që së bodi shka ma malë. Po që shë e një kërë e keni pa flamurin, të zbrit, do me thonë, stadion, që shë e keni një, qëfar emocioni e keni pas? Po një herë, drona ku shumë lalë, nëse desh mi shka është,
Tor më gat, na tani ku e bom flamurin e ke, veç shirëshmi na në mëzveti lejtar, janë nishmi me kesh. E ditëm tash, çka ka më bu, e pja ti, tani shumë shpejt shkoj, kej. I në në disa probleme, se tani kejtë më më skandat. E në mirë, a ke pasë? Naj dhun fizike prej, dhe më thëmë, prej momenti ku ka zbrit flamuri, prej naj lojtarit ose fansit ose dikuj që t'ka shumë naj sena jo? Po, lojtari mu kam shumë për mas qëto vikë pas do grithje, edhe të veshë i pak gjak. Shumë shpejt ka shumë që shpëllam, se këm vipi ka të arla, se te kimi kon emocionu, por mi një muat i nga fjerit, e shumë shpejt ka hejt se tani kur e pom që i buhina dhe shikus tani i veç e këshyrshme që i ne ma shumë e nejt bashkë që i mus më mund që patë malë. Po kur momentin që një ik prej, do më thëm, ju kanë ljargu prej fushës edhe një fut në brenda, qka ka ndodhë, ajo pjesa ku i intereson krejtë e shikus dhe është qka ka ndodhë në brenda masi që i një fut, do më thëm, në intat, qka ka ndodhë? A keni pas prap me trysmi apo ka fillu sigurimi me i dartë më kohë? Jo, atu i në kabine. Në kabine. Ate mrena, jo konë policia dhe qësi civile, që kur i dhastë, neve të nga fritë, kështë, së në lishin me i. Po. Qash skandalohet e që jo konë, së në lishin me i, na shumë vedi me kone të hejë se kej dyqysh të i qurë të hejë hinëm dyqysh në kabin kej që që kërkunja s'ka mungu kërkush në me tjash po që vesh do grithje talanti pak hundën kukeli lëriki pak dur qashtu ama pi ati në kabinja s'kemi pati as probleme as kërgja. Shumë jetë një ka hisë. Në më dhëmë, aty tani kemi shku në hotel. Po qysh tash po ndalëm të po këthemi të këndeshja tjetër, ndeshja në mes Shqipëris dhe Danimarkës, ku aty edhe shënove gollin. Cfar emocionin patë kërje për goll? Emocionin shumë të malë, aty tash përbara, që kur e din të që i ban ma shumë se 8 milion qiptarë, krenarë. Kja, s'ka më të mirë për një lejtarë, kur ta jepsh për kompën të në gollë, që për më ndimu, për më kualifiku, për Francë, s'ka më të mirë. Kështu që qysh, tash po përhi pak detajeve, qysh e pritjat gollin kur e dhe dhe momentin, qëfar thanë me që shesnia, familjartë, më dhe si tërë popullu që më kompën dhe kam përmene e mërin tënë. Pa, e rreti ngushtë. Rreti ngushtë, mas parti i kom pas me familje se kontakt, se shumë mesajë kom pas, së mëjshë më këshirë, mas shumë ti se disa familje t'jën konë Stadion Life, baba jem, jën konë këtë stadion, ma ata mas parti i kom pas kontakt, e tani këta këtar këtë shokët. Këtë të shkurë. Këtë të marru. Tashtë Ermir ke fillu dhe me thonë me një farë forme t'jesh ftyrë publike dhe i famshëm edhe dhe me thonë edhe në Kosovë, në Shqiptari, po edhe në Zvicër. Që shpenin vetën tashtë që kem ri në atë pjesën e famës ku njerës njohin rrugë, kërkojnë foto për i ti me ty bashkë? Po, normal që është, asë keq tashtë, si për foto me bo, me si t'njohin mirash, ama une qasi tipi jam që nuk hy atë ne i tokë. Në më thonë me kom për tokë. Po, me kom për tokë, se shumë shpejt sa shkën në të nalë, mëna me shku të nalë. Ma shpejt bjen poshtë. Ma shpejt bjen poshtë, për që ta për grona dhe familja shumë në tokë për ditë nejë edhe kja t'jep ma shumë motivim me punu alo ma shumë, me arrit alo ma shumë që kja. Ermir, ta shkuptohet që edhe një numër shumë i madhë i femnave dhe me dojnë të adhërojnë, dojnë, si është kjo puna me femnat? Me momentalisht janë single. Single, dhe dojnë s'ki femnë? S'kam. Apo s'ki para kamerave, apo për fundimisht s'ki? S'kam, ishtë. A, okej. Ja, momentalisht janë single, s'kam. Cila ishtë për femna ideali për ty? Qfar femnë kështë pasë që e për pasë atër vitë? Apo menoj që s'ki kohën edhe pak?
Së bëj me thonë kur e kam kohën, kur t'vjen, t'vjen. Do është kësmet. Fëtër kur është kësmet, jam ma shumë jam që blondina. Va marak, blondina. Va marak, fëtër. A kështë pas që e shqiptare, apo? Po shqiptare, ja. Do më thonë? Po shqiptare. Kështu që ta ma blondina, shkru një e mirë. Shkru një e pak lemra, nuk? Për këtë pak edhe në shaka. Na tregove tham në ndonjë ideale, po a ke menuar çfarë ku e më martua, po në thjesht nuk e ke bëu plan. Ja, se ke bëu plan, që thash kur është kësmeti, mund me shku shumë shpejt, kur ta njoftoj, si të heci mirë, ama para 30 vjeqin... Sa vjetë të ashtë të në 25? Shumë e 27, 28, më martu të aman. Të aman, oke, dhe 2-3 vjetë, kru që ljumë të dhe 2-3 vjetë. A ke pas rast në herë ku ke panaj e fëndim, ose dikush të ka sho në gazeta ose për tali, qysh në dihesh kër i ledzona njerin që do më thonë ka e një koment dhjo të mirë për ty? Kja është normal, që normal që s'mon me jetë se zhë ditë mire, zhë loj që ka je pak ma keq, po thamë që ka që lumë, kja është normal. Që ki komenta pi ata lojat mësën ma shumë pi lojat keqet. Ati mësën ma shumë edhe i këshyra një lojën që ke bo keq, që dush me bo ma mirë. Që ta loja, pa që ta loja ti me lujt për të të mirë nënë qaj që je. Për që ta është normal. Ermir, kur fillojnë do me do medalj me lujt futbol, pavarësisht tash për cilin ekip, apo e për këmëtarën, apo për ekipin Zvicran, a lutësh, apo a ki frikë? Qëfa ndodhë ato emocione, do më dhëmë, kur dilsh në, do më dhëmë, fush? Jo. A lutësh me epë një gol, apo a lutësh me fitu? Dytë. Dytë atë bashkë. Po, ama problemi është, në ekip Zvicër, lujnë mbrojtë i majtë. Në kumëtore pak ma përfarë. Duket je në arru në dhe? Ja, në arru në dhe, po. Mes fushorë? Po, mes fushorë. Po që ta, ma zara shpit kur t'lujnë dhe pak ma defensiv është ma zara me longolla, ma... Normal që me mendimin për ti qëkaj që me fitu. Kja që i tërë s'ka, normal. Kur i këthujem në pjesën e pyetjeve nga cmuse. Ermir, nëse kështë lindë edhe njëherë, që kështë bënë ndryshë me jetën tënde? Kur që? Mirasht këtë, jo. Zarash me thonë, ta shë kështë nga bo. Tjetër, shka... Dhejtë që të miru, kështë kështë ndru, kur që? Dhejtë është miru, po i kom pasë... që është tash përfara dhe probleme me ekipe, ama veç këta më kam bo halo ma i fort. Ermir, nëse si shekon futbolist, qa i shekon? O, qa i shekon? Për shambu këngëtar? Ja, këngëtar jo, ma shumë kështë jam përnu qëto informatik. A, për, do më tonë teknologi? Tek, po, qëto e qëto një qëka. Do tonë, me futbol, me pjesën e showbizit, ai këngëtara, ai modela, ai senjus, kështë pas e të marë? Jo, ma fakt. Po nëse i shekon femën për 24 orë, që a kështë po? Kështë kështë në bu, kështë në gatu. Në, kështë në diva, kështë kështë në bu. Kështë në ndrujnë atit... Vëtërë, atë i përësë. Të isha. Së më ditë që... Ermir, a kështë pas qëtë me lindë po, i bukur edhe me vdek i ri, po. Apo me lindë i keq edhe me jetu për gjithmonë, mës me vdekor? Po, në ma që në ditën... Ditën, a përse shumë zërë që ditën e qëtë? Ditën e kështë nga... Jo, zërë, ditën e ma shumë ditën. Ditën. Po, ditën e... Okej, po ndaljëm edhe tek një pytje tjetër, nëse kështë zgjedhë mënyrën për me vdek? Nëse të ishë vendosë, qëfar mënyre kështë zhjetë? Qësh kështë dashtë në marë fund? Jeta ju të masë shumë vitesh. Me futbol në shka. Në shka të rritë futbol. Me futbol.
Zarash, Zarash më thonë për që dhe se se mendime zbanë. Dhe sa ma pozitiv. Rigull, Ermir, këthemi pra edhe tek pytje tjera. Sa herë viziton Kosovën? Edhe a një është ma mirë në Kosovë, në Zvicër, apo në Shqipëri? Kosovë është do vivit, ma shumë dimje që vi, se po shqim kemi ma shumë 4 javë, 3-4 javë, e verës shumë pak, një javë, një javë, dhe një javë e gjysë. Kosovë është që të shka kur t'jesh tokë tonde, se kur t'jesh tokë t'ujën, që në Zvicër. Po. Se këto një është ma mirë se e fol gjuhën tonde, edhe njerës të janë s'kejt, jo kejt, më përda ma shumë me kanë mentalitetin njajt, se jashtë, për që ta... Pa, të përqenë ma shumë Tirana, Kosova? A Shqipnia, apo Kosova? Po Shqipnia s'kum pa shumë hala, se veç kur kemi në bëllime me komptarën, direkt shkomi në hotel. S'kemi shumë ku për të shqipnia. E këshu këtë pjesën e natës, dhe më do me danja për pubet, diskoteka, sa ki ko me shfrydzu, apo? Kur t'jam e në sezon, shumë pak gati, ama edhe vetë, si jam asë ai tipi, kur jam ku me eri, po, tash ma shumë pak në për diskoteke, edhe sepse s'kam ku, nuk shkoj, qaq. Më dhe ma rallë. Po. Qka me ndëm për futbolin shqiptarën përgjithsi? Qysh ishe futbolista, dhe më thënë, ose ekipet e futbolit këtu, sa më ndonë që jenë gati për liga, ose për forca më të mdaja? Drejt me thënë, shumë pak në këshiri futbolin Kosovës. Së mu ishë shumë e thënë, qështet, ama... Okej, qëka i kështë preferu në djemëve tri që dojnë më marë me futbol, dhe më thënë, qëka i kështë e thënë? I kështë në tonë, s'ka që të shka, se me pënu ma shumë se tjetër që janë. Me mërë me pënu, me pasë vetë besim që mund me arriti shka, që aja si të... që aja, që të aty janë mas... Kryesore. Mas kryesore, që është. Ermir, tani ka fillu edhe me marë Erminit e më thënë medalje, një njoje, më duke që javën e kaluar ke marë edhe një njoje nga komuna e Kamenicës, nga vendi edhe ku keni lindur. Në më dhe në që shpëndi është tash me këto minjoje, me këto... Shumë krenarë e jesë, si të... Në divan qëtiti jotë, si pëllam, që i ki pëtë që për kravën, ashtë ishka për mu e malë, se drejtë me thonë se këshna... Kur se këshna mu me nga që i vjenë, këtë... Këj moment, po, që i bërët kështu, po që ta jam shumë i zumë. Po nëse, a kështë hek dorë prej, do më tëmë, lojës në Zvicër ose në Gjermanin, do një ekip bëtëror pavarësish dhe për të kyver dhe për të luajtur futbol vetëm për komptarë? Ja, për mu, për ditë, me një i parë, por me lujtë për komptarën. Që në kom të meni, por dhe të kom t'ishka special për më lujtë për këptarën. Tash për luj, jam shumë krenarë. Ermir, tash do më dhëmë jemi edhe një dita e fundit e vitit 2014 dhe shumë shpet fillon 2015. Ku keme festu vitin e ri? Me familjen. Në Kosovë? Në Kosovë, papa në Kosovë. Kejtë bashkë. A kina i dëshirë për 2015, në kështu që e ke shprej pak si tindza, që s'ke kalzu që farë dëshirë, apo... Qa më në gjithë barë bjën ditë ma shpejtë. Si të vimë, pëse jo? Ama dëshirë, më konë... Më zbe pas lëndime... As muje, a dishka që jashtë, po shëndetje ma rëndësi. Ne kemi dëgjuar dhe kemi shkretuar që keni pak probleme me ekipin e Sangalenit. Nduke që tani edhe pak muajt do të mbaroj dhe kontrata, më ndëm dhe vazhdu me ta, po jo?
Jo, me vazhdu s'po du u rrit një Sankt Gallenit, edhe përsh ata edhe tash qëta lojat e fundit s'kom lujt, sepse I kom pas biseda t'keqe me direktorin, me trenerin, sepse se kom vazhdu t'i kontratën, se da me thonë, unë se vazhdoje me mshita me lujt, mu I mu kalzu. Për që ata që gjdo loja e si kom lujt ka fundi, jemi biseda me do klube, kemi oferta, jemi të ikshirë me menagjerin ku ashtë mas mirë për mu, që luj, jo që shkoj me një ekip malë që ne e në bankë, se aja nuk me... S'tim da vërdi. Po të s'tim, që ashtë, e... Në regull, Ermer, tash do më bëni me vetëm një minutat e fundit të emisionit, me qenë se ka qenë derë që ke pranuar ti është pjesë e profilit, qka kështë mujtë me na thonë në diçka që nuk kemi diskutuar, ndoshta nuk ta kam parashtru pyetjen, kështë dashë me thonë diçka? Jo, faleminderit juve, të njerë, ama... Shem me thonë, po nani sa moni sa jeni të ri, qaja, shem e bo. Atëherë është edhe momenti fundit, në kësha uru që në panat kamerë, edhe mja uru gjithë shqiptarëve festën e vitit ri. Urim e vitit ri gjithëve, suksese në 2015, festë të malë në familje. Faleminderit shumë. Atër shikues të ndëruar të televizionit Ziko, ky ishte edhe emisioni I fundit I këtij viti. Fillimisht një falënderim për Valon Pestishën, I cili është përkujdesur çdo herë edhe këtë fundit për veshjen time, falënderit shumë. Njëkohësisht falënderit të gjithë juve miqtë të ndëruar që qëndruat gjithmonë besnik me emisionin Profil. Meqenëse jemi në ndryshime të motorëve, shumë shpejt do të futemi në vitin 2015, unuroj që në natën e ndryshimit të motorëve të keni fest me më të dashurit tuaj. Dhe për vitin 2015, Zoti dhashë mbarësi për të gjithë ju, për familjarët e juaj dhe për më të dashurit tuaj. Sa më shumë shëndet, sa më shumë fat dhe lumturi. Qëndroni sa më pozitiv, gëzuar 2015. Gëzuar. Gëzuar.